Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, spari selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë ju. E fillojmë këtë ligjërat me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, duke i përcjellë Muhammed aleyhis salam, të gjitha përshëndetjet tona, të gjitha selamet tona, më të sinqerta, më të shumta dhe më të përzemë. Është mirësi Allahut madhruar që na dha edhe një herë mundësinë që të bisedojmë për një çështje e cila është preokupimi dhe shqetësimi i shumëve prej nesh. Që na dha mundësinë të përkujtojmë vetvetet tona, të përkujtojmë dhe vëllezërit dhe motrat tonë besimtar nga radioja Islame e Zyriut, veçanti vëllezërit që jetojnë në Zvicër, në edhe në perëndim, në përgjithësi, por edhe largë të vendeve. Inshallah, tema e ligjatës sotme do tjetë me titull Largë veprave dhe shoqërisë së keqe. Kjo temë është temë e cila preokupon individin, preokupon prindin, preokupon të afërmin, familjarin, por edhe shoqërinë. Duke qenë që veprat e këqija dhe shoqëria e keqe, veçanti e fëmijëve tanë, sot po bëhet një nërshkaktar dhe problematikat më të mëdha me cilat përballet dhe sfidohet familja në Zvicër, në veçanti, po edhe në perëndim, në përgjithësi, dëshirova të hell dritë të përmend ose të përkujtoj më shumëtit, të them, disa nga problematikat, shkaqet dhe pasojat që sjellin këto vepra të këqija, por edhe kjo shoqëri e keqe, duke përmend në shumtim në formë mesazhi, një alternativë, një zgjidhje se si mund të dilet nga këto problematika. Si mund të mënjanohen këto pasoja? Si mundet që neve të njohim arsyet, shkaqet dhe motivet e një shoqëri e keqe të fëmijëve tanë? Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, kur Allah i madhruar e krijoi njeriun, e krijoi në mënyrë të tillë që tek ai të jetë i dashur apo e dashur pasuria, fëmijët, bashkëshortet, por edhe shumë e shumë prej mirësive dhe dhuntive të Allahut. Dhe kjo është një prej urësive të mëdha të Allahut madhruar, që i bëri këto të dashura për vetë njerëzit. Mirë po paralel me këtë, për kundrejt saj, i kërkoj individit që të jetë i vëmendshëm, të mos e teproj në këtë afrimitet, në këtë dashuri të tepruar ndaj pasuris, ndaj fëmijëve, apo edhe ndaj dhuntive dhe dhuratave të Allahut madhruar. Për arsye sepse gjithë problemi që ndron atëherë kur neve e teprojmë, nuk ruajmë një mesatare në dashnin ton, të më thanë ndaj fëmijëve tan, ndaj familjes ton, por edhe ndaj shoqërisë në përgjithësi. Prandaj edhe të mençurit kam thanë, duaj e tjetrin me kufi, sepse mundet që një ditë të prishesh me atë, marrëdhënit me atë të prishesh, edhe do të pendohesh sepse e ke dashur në kohën e kaluar. Dhe urrej e tjetrin me kufi, me mas, jo me gjithë shpirt, por me mas, me kufi, sepse një ditë mund të pajtosh dhe të bash mik me atë dhe pendosh për atë që e ke urryt në kohën e përpashme. Të nderuar vëllezër, prindër, një domethënë bashkëshort dhe bashkëshorte të rritur, së pari rishikimi dhe korrigjimi i problematikave të shoqërisë së keqe të fëmijëve tanë, fillon së pari duke ndrequr neve konceptin mbi atë se ku qëndron problemi i fëmijëve. Në veçanti i shoqërisë së keqe. Në të vërtetë, nëse ne fëmijët tan do t'i konceptojmë si fajtor, si përgjegjës për veprimet e veta për shkak të kësaj shoqërie të keqe, ne do të gabojmë. Do të gabojmë sepse fëmijët tan kur janë krijuar nga Allahu i madhruar janë krijuar të pastër. Siç përmend profeti alayhisalatu wassalam në hadith, kur thot fëmia kur lind, lind në natyrën e pastër islame.
Pra, larg gjunaheve, larg mëkateve, larg ligësive. Pra, kjo do të thotë që ai mundet që në të ardhmen të jetë viktim e asaj shoqërie ku jeton. Që do të thotë, neve kemi nevojë si prindër ta shohim fëmijën jo si fajtor të veprimeve të veta. Flas kam parasysh fëmijët e moshave të reja, adoleshentët, dhe nuk kam parasysh ato që janë moshën mbi 20 vjeç. Ato, me ato ka tjetër çështje, me ato ka tjetër gjykim dhe vlerësim. Them, ato cilët janë të moshave të vogla. Prandaj, nëse ne fëmijët tanë, adoleshentët dhe fëmijët e veçit, i konsiderojmë si viktima të këtij realiteti në cilin ato jetojnë, pra të këtij sistemi kapitalist, ku njeriu për njeriu është ujk, ne do të mundim që t'i zgjidhim disa problematika me të cilat fëmijët tonë sfidohen, me të cilat fëmijët tonë përballen, me të cilat fëmijët tonë janë të zhytur në ta. Prandaj, ne kemi nevojë ta vrejmë dhe ta dim, ta ndjejmë dhe ta kuptojmë si prindër, që sfidat e fëmijëve në veçanti, pse jo edhe shoqëria keqe ndër ta, edhe veprimet e këqija, dhe më thanë, janë për disa arsye, për disa shkaqe. Sepse kur njihet shkaku, arsyeja largohet çudia ose habia e një problemi. Sepse gjithmonë neve na lind ajo pyetja, se pse ndodhi kjo? Si ndodhi kjo? Unë se mora vesh, nuk e di se kuptova. Atëherë nëse nuk e kupton, nëse nuk e din, merr vesh arsyeën dhe shkakun e problemit. Dietarët e mëdhenj të më kanë precizuar shumë thjesht dhe qartë kur kanë thënë që sfidat më të mëdha me cilat përballet individi dhe me çanti fëmia, nuk janë sfidat vetëm me varfëri, vetëm me skamje, vetëm me vuajtje, vetëm me burgosje, jo, ato janë një pjesë e sfidave. Por sfidat më të mëdha, të cilat i riu, fëmia dhe adoleshenti i hum, po pse jo dhe njeriu në përgjithësi, i hum, janë sfidat me pasuri, janë sfidat me të cilat individi përballet në jetën e përditshme nga pasuria për pasuri dhe me pasuri. Prandaj edhe një prej dietarëve të mëdhenj islam, një prej librave në librin e tij, një prej dietarëve të njohur islam turq, në librin e tij Këshilla, përmend do thot, kam parë thot njerëz të cilët në burgje kanë përballuar sfidat e mëdha, vuajtjet, sakrificat në burg dhe kur kanë dalë nga burgu, janë zhyt, kanë ra brenda në gratskën e dunja lekut, ose të zhytjes, të teprimit, në të kërkuarin e pasurive luks. Në të kërkuarin e pasurive luks, pra ato çfarë i ka për të i nevojës. Pra arsye, sepse ne pasurin e konsiderojmë si mirësi të Zotit, ama të tepruarit në te, kjo është një nër shkaqet e devijimit ton, po pse jo në veçanti edhe të devijimit të fëmijëve tan. E duke qenë se fëmijët tan po përballen me këtë sfidë, kjo është një nga shkaqet e bëlla dhe të forta me cilat ato përballen. Dhe neve si prindër kemi nevojë ta dim këtë shkak. Ta njohim këtë shkak. Mirë po duke e njohë këtë shkak, neve mundemi që ta sfidojmë këtë sfidë, të përballemi me këtë sfidë. Prandaj them që është shumë esenciale dhe e rëndësishme që fëmijët tanë t'i konsiderojmë si viktima të këtij realitet dhe jo vetëm fajtor të veprimeve të gabuara. Qoftë të alkoolizmit kur pinë alkool, qoftë të imoralitetit kur bën imoralitet, qoftë të bigjozit, pra të kumbarit kur lozin kumbar apo bigjoz, apo të drogës kur drogohet. Për këtë arsye ne kemi nevojë dhe e kemi të domosdoshme si amanet qarë dhe si përgjegjësit e parë për këto adoleshentë dhe për këto fëmijë të vegjël, ne kemi nevojë që të jemi të vëmendshëm se kah na vjen ky dëm. Nga çfarë drejtimi na vjen ky problem? Sepse gjithmonë ku nifet arsyeja, shkaku i diçka e largohet edhe ajo çfarë është e paqartë. Dhe fatkesisht, neve si prindër, por edhe pse jo fëmijët tonë, pse jo dhe bashkë me ne edhe ato,
e kanë keq kuptu çështjen e lirisë. Sepse unë jam i lirë, pasi person, kam të drejtën time, jam i lirë si fëmijë. Nuk ka të drejtë dikush të më ndaloj. Nuk ka dikush të më, domethënë të më pengoj. E kjo nuk është liri, nuk quhet liri, kjo quhet liri e tepruar. Njeriu gjithmonë ka nevojë për liri. Gjithmonë ka nevojë që të ketë hapësira për të jetuar dhe punuar. Por nuk ka nevojë për teprim në atë liri të shfrenuar dhe të shtuar. A problemi neve na vjen, sepse ne edhe si prindër, por edhe fëmijët tanë, jemi viktima të disa sloganeve, disa termave, disa parullave, që përhapin qarë që të caktuar atë qofë në Zvicër edhe në prendim, pse jo. Prandaj edhe jo pa qëllim, ato që i kanë pregatit këto lloj sistemesh, këto lloj grackash, ku fëmijët tanë të bijen, në veprimet e këqija që tham ma sipër, në një shoqëri të ndy, shokësh apo shoqësh, këto individ e kanë cek, e kanë përmend krejt qartë, një prej libreve të tyre, në një prej protokolleve të tyre, prandaj edhe në librin Sekreti i Sundimit të Botës, në një prej protokolleve të tyre, ato përmendin duke thanë, përmendin duke thanë, që vërtet që termi liri, termi vëllazëri, termi demokraci, që ne e përdorin, e reklamojnë dhe e propagandojnë, nuk është asgjë tepër, asgjë më shumë se sa një falsitet. Dhe këto terma i përdorin që të mashtrojnë masën e gjerë. Ti habisi masën e gjerë, që ato të kujtojnë që me të vërtet që kjo është liri. E në vërtet aja është liri e tepruar. Duke qenë se kjo liri e tepruar e qonë fëmijën deri në degradim, atyre qarqeve këtyre personave ju interesan që fëmijët tonë të bijen viktimë e saj. Të bijen viktimë e kësaj liri e të shfrenuar dhe shtuar. Prandaj, në momentin që ne njohim grackën, i njohim arsyet, i njohim problematikat, ne kemi nevojë që të gjejmë mënyrën se si ta shërojmë këtë plan. Si ta shërojmë imoralitetin i cili po shkatërron familjen tonë. Të shërojmë plagën e alkoolizmit, ku fëmijët tanë dynden në përklube. Të shërojmë plagët e bigjozit, pra të kumbarit që lozin, dhe më thanë, rast mas rasti. Të shërojmë plagën e drogës, e cila fatkesisht ka nisë për hapet edhe tek musliman shqiptar. Dhe ky është rreziku, dami dhe pasoja ma madhe. Pse është dami dhe rreziku? Sepse kur nuk ka ndodhë, pakte një pjesë të madhe njerëzisht ndër shqiptar, qoftë musliman apo dhe jo musliman, po flasën me qëndipë musliman, nuk ka ndodhë që musliman të meren me veset të tila, të meren me drogë, të meren me armë, të meren me ligësi të tila. Po, mund të ketë pas raste spontane, ka pas dhe do të ketë gjithmonë. Ama të ketë një rritje të numrit tyre plagve, në shqiptarë nuk ka qenë as praktik, nuk ka qenë as etik, nuk ka qenë as edukat, as trashëgimi. Prandaj, duke fillu nga vetvetja ime, nga vëllezërit dhe motrat e mi, në veçanti të këtërit, bëj ftesë, që të heqim dorë prej këtyre poshtërsive dhe këtyre ligësive. Sepse pasojat e këtyre veprimeve të këqija dhe një shoqërie të keqe të meshkujve apo të femrave, të vëllezërve tonë apo të motrave tonë, të djemve tonë apo të vajzave tonë, të heqim dorë prej saj sa nuk është vonë. Për arsye, sepse njeriu nuk është ma shumë në rastin veçanta se sa viktimë e realitetit ku a jeton. Prandaj, Allah i madhruar prindin e ka vendosë si amanet qarë, si përgjegjës si numër një për edukimin dhe formimin e fëmijës, për brumosin e ti me moralin islam, për arsye, sepse të gjitha sistemet janë provut në ruar vlezër, sistemi komunistu provu dështoj, sistemi kapitalist po thuj se po dështon,
Po shihet qartë asin. A në Angli, kanisti kthehen atyre trajtimeve islame, qoftë në lidhje me bankat, qoftë me disa normat shëriatit, sepse janë të ngopë me ato broqë shkollat, me ligësit me dhe me lirin e shfrenuar, që jep sistemi kapitalist. Dhe nuk do tjetë e largët ajo ditë kur normat islame, parimet islame, do të përqafohen për njerëzve të menqërën përëndim. Si që ka njës të përqafohen. A me këtë, unë duhet të thënë që mundësia dhe shansi, i onë si prindër, i yri si edukator, si mësues, si njerëz të cilë të mbartin amanetet e fëmijëve të tyre, dhe më thanë, shanset tona janë duke u rritë që t'i edukojmë ato. Qoftë edhe në Zvicër, edhe këtu nuk mungon interneti, edhe këtu nuk mungon kompjuteri, edhe këtu nuk mungon xhamiat, edhe këtu nuk mungon literatura islame, edhe këtu nuk mungon mjetet për edukimin moral, shpirtëror, etik edhe shoqëror të fëmijëve tanë. Vetëm se këtu tek prindërit mungon një diçka. Mungon ajo dituria e nevojshme për të arrit këtë lloj edukimi. Nuk ka prind që nuk dëshiron të edukojë fëmijën e vet. Por është neglizhenca për shkak të punës, e cila shpihet deri në neglizhencë, në devijim, qoftë prindin apo fëmijën. Prandaj ka nevojë që ne vetim ndjekim me vëmendje. Qoftë ato ligjëratat e hoxhallarëve, ligjëratat e profesorëve islam, ato literaturët e tyre, dhe fatmirësisht në Zvicër, është rizku i atyre që e din dhe që e kanë, që këto krahas xhamive të ndryshme, krahas institucioneve të bashkisë islame, edhe fondacioni i rinis islame ku është këto, me radion e tyre, me internetin e tyre, me literaturët e tyre, me librarinë e cilat, do më thanë, ka në konsiderat literaturën islame, me librarinë e xhamis, por edhe me kontributet të tjera, islame është një mundësi e madhe, është një rast i madhë për vlezrit musliman të Zvicrës. Pse jo? Me çantia të rëtë të curiot. Prandaj është mirë që këto mundësi që kanë ardhë nga fondacioni i rinis islame, por edhe nga të gjithë xhamijet të Zvicrës, por edhe nga vlezër besimtar që vinë nga jashtë, nga Kosova, nga Macedonia dhe nga gjithë trebat shqiptare, të jenë objekt i thithjes tërheqjes sa asaj literaturët të nevojshme për edukimin e fëmijëve tanë. Vetëm kështu, mundemi ne si prindër të përpiqemi që të orientojmë dhe të edukojmë fëmijët tanë. Sepse ndalimi nga e keqja, nga imoraliteti, droga dhe nga poshtërsit, nuk mund të arrijet vetëm në përmjet hulumtimit, dëgjimit, me shpirt, me zemër dhe me mendje, të këtyre këshillave të vyera, që kanë ardhë nga dietarët e kaluar islam, apo edhe këto të sotmit, nga shqiptar apo jo shqiptar, nga të huaj apo vendali, dhe jo vetëm kaq, por edhe orientimet, nxitjet dhe motivimet e jo muslimanëve, që do më thonë, janë të dobishme dhe të vlefshme, janë në funksion të edukimit fëmijëve tonë, është e domosdoshme t'i marrim, sepse kur islami nuk e ka përmbledhur diturinë vetëm tek një person i vetëm, vetëm tek një umet i vetëm, vetëm tek një grup i vetëm, përkundrazi e ka shpërndarë në përgjithësi. Por e rëndësishme është që neve të marrim nga jo muslimantë a qëfar është të dobishme dhe të lam a qëfar është shkatëruse. Sepse, fryma përëndimore, mas shumëtit e i koncepton gabim. Ato gjërat, dhe duke qënë se i koncepton gabim, është e vështirë për ne, pak dhe si gjematli ose si besimtar, që të arrim të dalojmë a qëfar është shumë pozitive në a qëfar është negative. Pra ne kemi nevoj që këto potenciale tonat, qoftë internetin, qoftë literaturat, revistat dhe gazetet, kemi mundësi që fëmijëve tanë t'ju afrojmë. E ai prind i cili neglizhon këtë,
ta di që është i humbur për veti dhe ka humbur dhe fëmijën e tij. Dhe nuk është e vërtetë që këtu musliman besimtar nuk kanë kohë për të marrë me fëmijët e tyre. Absolutisht jo. Sepse disa thonë që s'kemi kohë, kemi kohë në zanën. Në qovë se një prind, qovë se një krye familjar, po që nuk është prind, po është krye familjar, mundet me qenë. Punon 5 orë në, dhe 5, më falni, 5 ditë në javë, nga 9 orë bëjnë 45 orë. Mirë po, një javë nga 24 orë, bëjnë 168 orë, e 120 orë tjera që nuk është në punë, pra që nuk punon, nga 160 e sa orë. 120 orë nuk është në punë, prindi, është jashtë punët. Ku i kalon këto? 120 orë. Pra, problemi nuk qëndron se prindi nuk ka kohë të merret me fëmijën. Problemi qëndron sepse prindi e ka neglizhuar ndajtjen afër të fëmijës. Prindi e ka të vështirë që në televizor fëmijës ti sqaroj, ta këshilloj se pse një film është i dobishëm. Pse mundit me qenë i dobishëm? Mund tjetë edhe i dobishëm. E pse është i dëmshëm? Prindi priton që për një, po themi një konkurs, një program televiziv, ti spjegoj fëmijës se ky është i dobishëm për këtë arsye, këtë, dhe është i dëmshëm për arsye tjera. Pra, me një fjalë, problemi është tek neglizhenca e prindërve, sepse nuk kanë durim, nuk kanë atë vullnetin e fort që të qëndrojnë pranë fëmijëve të tyre, për t'ju asqaru, për t'i bind ato, e në pa mundësi për t'i bind ato, për dorin mjetet e imponimit. Që do të thot, banje këte ose mos e banate. Fëmijët tanë, veçanti sot por dhe t'armen, kur nuk do t'bajnë vaki, që do të binden, do t'ju binden urdrave, deri sa ato të mos binden se pse është e mirë dhe pse është e keqë. A në momentin që ato do të binden që kjo është të dobishme dhe kjo është e dëmshme, atëherë ato do të arrijnë të fillojnë të kuptojnë. E kur fillojnë të kuptojnë, do të nisin të ndryshojnë. Dhe kjo është e kërkuara prej nesh. Që fëmijët tanë të nisin të ndryshojnë prej nga negativja, të nisin për nga pozitivja. Prej nga dobishmja për tek ma dobishmja. Prej të nga ma mira, dhe më dhëtë bat edhe ma mirë. A këtë, ato nuk mund të bajnë vetë vetilë. Sepse mosha atyre, koha atyre, sfidat me cilat përballen janë tepër të mëlaja, më të mëlaja se sa mundësit dhe potencialet e tyre intelektuale, se sa kapacitetet me cilat dhe më thanë, ato janë ose posedojnë. Me këtë rast, unë dëshirë të them që në qovë se prindrit nuk japin modelin e një shembulli të mirë, shembull të mirë, në përzgjedhjen e shoqërisë së fëmijëve tyre, prindrit do të dështojnë. Prindrit do të dështojnë. Pse do të dështojnë? Sepse shembulli më i mirë për të marrë është ai prind i cili krijon shoqëri, krijon njohje me shokët e djalit të tij, me shokët e vajzës të tij. Çfarë duhet të them me këtë? Me këtë duhet të them që prindi duhet të jetë i njohur në detaje. Me aty se fëmija i ti nga vete, ku shkon, me ke shoqërohet, pse shoqërohet, si shoqërohet. E në momentin që prindi e ka këtë informacion, ai është në gjendje, do më thanë, ta orientoj fëmijën se me ke duhet rritë dhe me ke nuk duhet rritë. A në momentin që prindi nuk ka asnjë informacion për shoqërinë me cilën jeton djali i ti ose vajza ti, ai nuk është në gjendje që t'japin këshilla, sepse nuk din. Prandaj ka thënë, jeta s'duhet kur s'din gjallë. Çfarë do të thonë jeta s'duhet kur s'din gjallë? Pra je i turbull në vetvete. Je thjesht shërbëtor i djalit, nuk je edukator. E në mes edukatorit dhe shërbëtorit ka dallim rrënjësor. Ka dallim rrënjësor. Prandaj preferohet nxitet, kërkohet dhe motivohet që prindi të jetë i vëmendshëm për çdo fjalë të fëmijës. Për çdo veprim të tij, t'i kushtoj vëmendje sqarimeve, interpretimeve, por edhe natyrës bindëse, nga mënyra dhe praktika e prindit,
Nuk duhet të jetë imponuese, por duhet të jetë bindëse. Mirë po për të arritë të këtë nivel, për të bindë fiin, duhet dituri. Dhe pa dituri, nuk mund të arrish atë poshtë. Prandaj Islami ka nxitë dhe ka motivu, ka kërku dhe ka obligu ndjekjen e leximit, studimit dhe të kulumtimit. Një prind i cili është i pa shkollë, mund të jetë i pa shkollë, pra me një shkollë të vogël, pa themi ne, 9 klasa, 10 klasa. Mund të tolerohet, sepse të mos dish nuk është turp, të mos dish nuk është turp, ama turp është të rrish pa ditë, të rrish në atë heshtin tanë, të mos e vrasish mendin para zgja. Edhe kjo është dami më i madh. A prindërve nuk ju kërkohet që të lexojnë volume të tëra? Jo, absolutisht jo. Por ju kërkohet të pakten të lexojnë disa literatura orientuese, nxitëse dhe motivuese, që kanë bënë me mënyrën se si fëmijët tanë mund të edukohen dhe mund të shoqërohen me njerëz të mirë dhe me njerëz të devotshëm. Dhe pasmirit nga mund të fillohet është edukimi islam. Sepse sistemet e tjera të edukimit u pa punët që do të përëndojnë si që po përëndana dhe përëndimi bashkë në to. Prandaj, është mirë që të shfrytëzohen situatat dhe më thanë qoftë në Zvicër dhe jashtë saj. A unë mund të them me bindjen e plotë që në këtë vend, në qoftë se prindrit në përgjithësi, po dhe bashkë me ato dhe fëmijë, do të kenë njetin e mirë për të kërku hajrin, dobin, vlerat dhe mjetet për edukim, do t'i gjenë pa tjetër. Që krahas sherrit, krahas ligësive, krahas lirisë të shfrenuar në këtë vend, ka dhe hajrët mëlla. Dhe i menqër është ai që i kërkon këto hajrët mëlla. Lusim Allah në madhruar që neve në japin mundësi që të edukojmë vetë vetët tonë jetë. Pastaj pas vetë vetëve tonë fëmijët tanë. Prandaj, ne atë mesajin tonë për të afërmit tonë, për vëllezërit dhe motrat tonë besimtarë, e përcjellim nga shpirti, nga zemra dhe nga mendja. Le të njohim problematikat spari, se ku qëndrojnë problematikat. Të njohim shkaqet se pse kanë ndodhur këto probleme. Të njohim edhe pasojat të cilat i sjellin këto problematika, si alkooli, droga, imoralitete e tjera, pastaj të përpiqemi të gjejmë shërimin, të gjejmë atë ilaçin efikas për të arritur ato. Dhe ilaçi më efikas është që neve të përzgjedhim nga sistemi edukativ islam edukimin moral, shpirtëror dhe shoqëror. Lusim Zotin e madhruar që të sotme në fëmijëve tonë ta bëjmë më të mirë sa të kaluar në tyre. Të ardhme në tyre ta bëjmë më të mirë se sa të sotme. Po edhe bashkë me ata dhe neve të na japin sukses, të dim, të dallojmë se çfarë është e keqja dhe e mira. Dhe krahas saj që fëmijët tanë të orientojmë nga e keqja për të kemira dhe nga e mira për të këna e mira. Lusim Allah në madhruar që neve të nabajmë, që të dim se si të përzgjedhim shokët e fëmijëve, edhe ato bashkë me lejtë, dhe të jetojnë ato me një shoqëri sa ma islame, sa ma të moralshme, në mënyrë që të eliminojnë pasojat dhe damet e një edukimi apo deformimi të këtij realiteti të hidhur. Unë shpreh bindjen e plotë që muslimanët, më thënë, e Zvicrës, po edhe në veçantë dhe shqiptarët, kanë potenciale dhe mundësina të mëlla që fëmijët e tyre të edukojnë me moral dhe me besim, por e rëndësishme është që kur nuk din të pyesin, pasi që të mos dish nuk është turp, atë të rrish pa ditë nuk është mirë. Lusim Allah në madhruar që gjithëve të na japin mirësi dhe marësi kudo dhe kurdo herë. Ju faleminderit. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.